Gjithse 198 jetë u shuan vitin e kaluar në për rrugët e vendit. Bëhet fjalë për vit të zi rekord kur është në pyetje bilanci aksidenteve të trafikut. Vitin 2013 do të ambaj mend për aksidentet e të mershme në Kiselavot, në Kërçov dhe në Stracin, kur vdiqen 11 njerës. Shkaqet për numrin e madh të aksidenteve janë të zakonshme, ngarje e shpejt dhe në mënyrë të paligjshme për kushtet e rrugës, mos respektimi i shenjave dhe rregullave, mos dhënja përparësi për kalim, ngarje në ndikimin e alkoolit e të tjerë. Sipas të dhënave nga Ministria e Punëve të Brendshme, vitin e kaluar në Maqedoni janë regjistruar më pak se 11.000 aksidente, prej të cilave 4236 me pasoja të rënda. Vdiqen 198 njerëz, ndërsa 6484 kanë qenë me lëndime, kanë thënë nga Ministria e Punëve të Brendshme për Utrinski Vesnik. Më shumë aksidente janë evidentuar në rajonin e qytetit të Shkupit dhe më pas vijon Tetova dhe Manastiri, më pak ka pasur në Strumnic. Në krahasim me vitin 2012, kur kam vdekur 132 njerëz, bilanci i vitit të kaluar shënon rritje për 30%. Sipas të dhënave zyrtare, në vitin 2011 ka pasur 172 persona, 2010 1602 persona, 2009 160, 2008 162, në 2007 173, 2006 140. Në dekadën e fundit rrugët në vend morën mbi 1500 jetë.